00, orari i zakonshëm, dhe ne do të bëjmë një analizë, një përmbledhje për të kuptuar pak më shumë edhe mbas edhe për të parashikuar çfarë do ndodhi në vazhdim, por siç bëjmë zakonisht një nga ngjarjet më të rëndësishme të javës, por ajo që do të bëjmë sot nuk ka të bëjë vetëm me ngjarjen e javës së fundit, po sigurisht është një nga temat kryesore të kësaj jave që po mbyllet, të javës që do të vi. Kryeministri Edi Rama para pak edhe në transmetimet e drejtë për drejta në Euronews e kishte kryefjalë edhe në takimin me diasporën që nga New Yorku reformën në drejtësi dhe me sa duket edhe në analizat të tjera që kemi bërë në programet të tjera në Euronews, reforma në drejtësi dhe spaku do tjetë ai që do të përcaktoj jo vetëm agendën politike të zgjedhjeve të 2025-ës, por në një lloj forme edhe konfigurimin politik për zgjedhjet e majit të 2025-ës. Por ne sot do të mundohemi të kuptojmë spakun tani që le të themi, si që është perceptuar, është në fazën e ti të fundit të aksionit për para zgjedhjeve. Nëse do të marim dhjetorin edhe fundin e viti si periudhën kur duhet mbaroj ky aksion kundrejt politikanëve të korruptuar. Kush është i radhës është një pyetje që të gjithë e bëjnë pas arrestimeve të fundit të spakut, të kreut të partisë së Liris, apo të mbylljes e hetimeve dhe të paktën asaj faze me masa aresti që kishin brënda Ilir Metën apo bashkëshorten e tij Monika Kryemadhi, por edhe të tjera arrestime që i kanë paraprirë me deputetin e Partisë Socialiste Gjurgis Çyrbia e më pas edhe me të tjera hetime të cilat po nxjerrin në dritë përfaqësues të majorancës. Kush është i radhës dhe çfarë po ndodh me proporcionalitetin e këtyre hetimeve? Apo ka proporcionalitet, qoftë në mënyrën se si po trajtohen masat e arrestit, qoftë në mënyrën si po trajtohet komunikimi publik edhe shumë çka që ka të bëjë me informacionet e fundit. Shumica prej këtyre informacioneve vazhdojnë të jenë konfidenciale, por ne do t'i analizojmë më njëherë pas siklës. Jemi në studio gati për të nisur në tryezën e reviews mbrëmjen e sotme. Do të jenë deri në fund programit Ervin Karamuço, ekspert, profesori kriminalistikës. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe zoti Eugen Beçi, avokati, ish prokurori krimeve të rënda. Mirëmbrëma Beçi, mirë se erdhe. Kam nga krau tjetër kolegët Lavdrim Lita, mirëmbrëma Lita dhe Bleona Sari, mirëmbrëma Bleona. Ndërkohë që dua të sjell në vëmendjen e publikut sepse normalisht lidhet pak a shumë me gjithë frymën me të cilën politika do të shkojë deri në zgjedhje, tema kryesore ajo që përcakton dhe do të përcaktoj diskursin politik, fjalën e kryeministrit Rama, të paktën thelbin asaj që kryeministri Rama e përcolli edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vetëm para pak në takimin që kishte me shqiptarët që jetojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në New York. Reforma në drejtësi. Ja çfarë tha Rama, më pas do të kthehemi të vazhdojmë diskutimin. Pa diskutim që mbështetja e pashmushme e aleatëve tanë strategjik, që nga ata në Washington dhe ata në Bruxelles, ishte e domosdoshme. Por pa vizionin dhe vendosmërinë tonë, për ta kthyer votën e popullit në një fuqi të madhe, për ta shëmbur pallatin e drejtësisë korruptuar, dhe për ta tërhequr pushtetin politik, përfundimisht nga territori i pushtetit gjyqësor, kur, asnjëherë, drejtësia e re nuk mund të merrte jetë dhe të ushtronte, siç po bën sot, forcën e barabartë të ligjit edhe mbi vetë eksponentët e pushtetit politik. Nuk ka asnjë diskutim se pa mbështetjen e aleatëve tanë, ne nuk do t'ja dilnim dot të nënshtronim rezistencën e jashtëzakonshme të forcave që nuk e donin reformën drejtësi. Por, të mendosh se kjo reformë do të bëjë tot në njëherë realitet dhe se një parti mbushtet në Shqipëri do të goditej edhe vetë nga një drejtësi e pavarur, siç po goditet sot edhe vetë Partia Socialiste deri në nivele më të larta, nëse ne nuk do a kishim të bullet, do thot të meresh me gishtin, ku gishti të regon hënën.
Edhe nga New Yorku, kryeministri Rama ka ndjekur pak a shumë të njëjtën linjë. Nuk ka komentuar vendimet e drejtësisë, siç është pritur në fakt, të kishte ndonjë koment apo ndonjë reagim për arrestimet e fundit të Spakut, përsa ko ato kanë prekur nivelet më të larta të politikës shqiptare nga krahu i opozitës, por ai ka folur për reformën në drejtësi, duke deklaruar për të disatën herë të njëjtën linjë se reforma në drejtësi nuk do të ishte bërë e mundur pa qeverinë socialiste. Gjithsesi, nga ana tjetër, syt këtu në Shqipëri përveç se tek reforma janë tek pasojat që ajo po sjell, tek arrestimet që Spaku po bën, duke marrë parasysh që janë 6 muaj e gjysmë përpara zgjedhjeve të majit të 2025-s dhe Spaku nuk do të ketë kohë deri në fund për t'i bërë këto aksione. Sigurisht që këto janë muaj të rëndësishëm për të parë se çfarë do të ketë mundësi të çojë përpara prokuroria speciale. Të ftuarit e mi janë në studio. Ata nisë paktën nga kjo deklarate kryeministrit Rama, më shumë se sa një koment mbi vendimet e fundit apo mbi zhvillimet e fundit drejtësisë së re Lita, ishte një përsëritje e kryeministrit Rama për meritat që ka qeveria e tij, megjithëse sot edhe ajo po dëmtohet nga veprimet e Spakut dhe drejtësisë së re. Për qenë korrekt, reforma në drejtësi ishte një bashk votimi gjithë partive politike në Kuvend, 140 vota. Madje 6 ligjet në kuvend janë votuar posaçërisht nga Partia Socialiste dhe LSI-a. Pra edhe Ilir Meta është bashkëpronar i reformës në drejtësi në një farë mënyrë. E votuan po me kokën ulur, tha kryeministri. Me kokën ulur apo me kokën ngritur kanë votuar, mund kanë votuar edhe me dorën në xhep, por kjo nuk e tjetërson faktin që është votuar nga Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Jo vetëm reformën drejtësi, 6 ligjet e famshme që Partia Demokratike i kundështoi, po është bashkëvotuar reforma administrative territoriale, reforma e arsimit të lartë, pra shumë ligje janë votuar bashkë nga Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Dalja sot me në New York për të marrë ownership për arrestimin e Metës apo për goditjet në drejtësi mund të lexohet në dy mënyra. E para është që po jep jehon asaj gjëje që po thuhet tek njeriu zakonshëm që Edi Rama të fut në burg, pra në popull poshtë është përhapur ideja se ky kryeministri është aq i fuqishëm sa mund të fusi njerëzit në burg dhe po targeton armiqt e tij, por nga ana tjetër ne dimë shumë mirë nga burimet tona që në fakt flet arresti i zotit Meta pas ka qenë firmosur me datën 9 tetor. Por ajo që ka vënuar rrugës në gjykatën GJK-n, para syve të panjohura, derisa një forcë nga jashtë e kanë nxitur që kjo të firmosej dhe të ekzekutohej. Po, pyesim më pas, do t'ju pyes më pas si mund të ketë dosja vijuar në dosja që kanë mbyllur me datën 9 tetor nga prokurorët, por pas ka dashur pak kohë gjykata për të vlerësuar faktet dhe gjitha provat që janë në dosje dhe një shtytje nga jashtë që ajo të ekzekutohej. Pastaj kur kjo ka arritur në policinë e shtetit, aty pastaj është bërë edhe një plan tjetër operacional si ta bënin nga pikpamja ndalimin e Metës. Metës dhe se si mund të përfitojë politikisht nga ngjarja. Filmimi i saj nuk është amator, nuk është i rastishëm, pra filmimi nga ai hoteli privat dhe përcaktimi e saj vendodhjes, e gjitha ka qenë kalkuluar për dhënë edhe një efekt politik ditën e sotme edhe në vazhdim. Pra, nga një shenjë dobësie që ishte vonesa në gjykat, kryeministri ka shfrytzuar në favorin e tij për të përfituar politikisht nga kjo gjë dhe kjo duhet të shqetësoj shumë zyrtarët e Partisë Socialiste dhe shumë ministra. Sepse kur kryeministri thotë që ne ja kemi lënë dorën reformës në drejtësi, do thotë që ai është dorë jashtë edhe për arrestimet e tjera në radhët e Partisë Socialiste. E kuptoj. Leona, ndërkohë, gjithë ekipi gazetarëve të Kronikës janë atashuar kryesisht në organet e drejtësisë së re, Spaku e më pas GJK-ja për të ndjekur me radhë hetimet, njerëzit që merren në pyetje, që shkojnë aty për të dëshmuar apo që janë thirrur si persona në DNI deri në momentet kur këto dosje finalizohen me masa arresti, her pas here kanë informacione sipas burimeve të tyre, ndonjëherë ndihen edhe po themi të pa informuar. Në çfarë atmosfere ka? Të paktën në këtë periudhë jashtë dyerve të Spakut. Keni ju informacion apo tani ka filluar faza e
situatës hermetike, ku vështirë të kuptosh se çfarë po ndodh. Atë Jonida sa i takon të paktën dy çështjeve të fundit, arrestimeve të fundit të qyrbjes edhe Metës. Të paktën për çështjen e Metës ishte paralajmëruar diçka, jo në ato kushte, jo në ato rrethana, sepse ajo duk që ishte për mendimin tim show ose propagandë nga ana e kundërshtarëve, por sa i takon çështjes së çyrbjes, kemi qenë të informuar. Un kam pasur dieni, por që nga informacionet që kam dhe nga burimet e mija, më është konfirmuar se çyrbja ishte përgatitur për këtë arrestim, por vetëm për disa çështje të kadastrës. Jo për çështjen tjetër dhe për dosjen e përfshirjes me antar të grupeve kriminale, dhënien e informacioneve shtetërore, sekreteve shtetërore gjithashtu, dhe ishte një rëndesi të thuash. Por ajo që u pa qartë, pak të mënyra si t'une lexova, ishte që umbrojt rasti qyrbja vetë, pra umbrojt sa i takon edhe arrestimit një ditë më pas të Metës, mënyra si u arrestua, sikur u tërhoq pak vëmendja, le të themi. Por dosja tjetër, patjetër unë kam thënë edhe më herët që ne nuk kemi një hetim tonin nga vendi jon, nga policia, nga spaku, janë ndërkombëtar dhe merita patjetër u takon atyre, në këtë rast francezët apo edhe italianët apo edhe shtetet e tjera. Për dosjen e çyrbjes, po, për Ska e Sicinë që është një ndër Ska e Sicilia është kryer në makth, Jonida, jo vetëm të zyrtarëve të policisë, të zyrtarëve të lartë, ministra, ish-ministra dhe politikanëve. Domethënë ne mund t'i klasifikojmë ato hetime të rëndësishme që ka spaku sot në dorë, si hetime proaktive që janë bërë për korrupsion, le të themi, nga denoncimet apo procedimet penale të regjistruara nga denoncimet brenda territorit të Shqipërisë, dhe komplet më vete janë gjithë hetimet që bëhen në si rrjedhoi e informacioneve që vijnë nga zbardhja hap pas hap e informacioneve të Sky ECS-s. Në momentin që dhe ato që vinë nga Sky, po thua kanë më pak informacion edhe qoftë për gazetarët. Domethënë jemi të surprizuar nëse ka një procedim penal, edhe autoritetet tona shpeshherë nuk janë të njohura sa duhet me çështjet që vinë nga jashtë, sidomos. Ok, ta një Sky ECS-ja ka marrë rrugën e vetë hetimeve, le të themi, janë zbardhur çështjet, po pa tjetër duhet të provohen, duhet të faktohen, por Ska e Sicilia është goditja dhe është makthi më i madh që sot kanë zyrtarët e lartë, ministra, ish-ministra, politikan, kryesisht. Ndërkohë që nga ana tjetër, goditja le të themi më e madhe të radhëve të deputetëve, ministrave, janë kallëzimet që bëhen të paktën nga opozita, në të gjitha denoncimet e opozitës, që janë depozituar pranë spakut, pranë gjykatës kundër krimit dhe korrupsionit të organizuar, janë marrë seriozisht dhe po hetohen. Pra, përveç Ska e Sicilisë, kemi dhe denoncimet që bëhen pak kryesisht nga opozita. Dhe ata që do të goditen, patjetër do të jetë radha e Partisë Socialiste, do të jetë... E dini ju radhën? Apo e merrni me mend? Do jenë eksponent të qeverisë Rama 2, kryesisht të mandatit të dytë. I diskutojmë pak më vonë, domethënë pak a shumë çfarë dosjesh janë edhe në dienit gazetarëve sipas burimeve të tyre, ato që janë pjekur deri në pikën për të parë në javët në vazhdim masa sigurie. Polita, se duhet kalojmë një herë te Karamuçi edhe tek. Vetëm për të shtuar diçka, dosjet e mëdha të korrupsionit në fakt janë dosjet të hetuara nga prokuroria speciale dhe jo nga Ska ECS. Pra, Arbena Metaj, Beqaj, Dako dhe Meta janë hetime pas Ska ECS. Po flasim tani, domethënë po flasim për këtë fazën në të cilën spaku është tani, me hetimet që po bën tani. Sepse Ska ECS e zbuluar shumë krime, si them, krime të rënda, krime të krimit organizuar dhe të në Ska ECS ke lidhjeve të politikës krimit dhe politikës që ka trunditur themelet. Kurse tek dosja Meta, nëse ne shikojmë detajet e dosja Meta, edhe ne që jemi gazetarë dhe ekspert që majm arkiv dhe majm ngjarje aty, kishin ngjarje që ne kishim harruar ndërkohë. Të kontakteve të zonjës Kryemalli, të Metës apo të njerëzve të tyre, ngjarje që ne me kalimin e viteve i kemi harruar, por dikush i kishte shënuar ato diku në dosje dhe qartësisht dolën në panë dosje. Si është procedura? Do të thënë ka shumë pyetje që ka lindur mbas operacioneve të fundit të spakut, edhe të gjithë proceseve hetimore që spaku ka nisur. Ka pyetje që kanë të bëjnë me
mënyrën se si serviret informacioni për një dosje apo për një tjetër, a ka këtu selektivitet nëse një dosje shpërndahet apo një dosje tjetër? Jo, Lita tha ka qenë që në datën 8 nëntor dhe gjithë ky misteri që vesh këto hetime që pasohen më pas me arrestime. Ka këtu dorë të lirë prokuroria që si vepron në një rast mos veprojnë në një tjetër? Tash të ndalojmë një herë tek data 9 që thot me të drejtë Lita që mund të jetë informacioni marrë nga gazetarët e terrenit që janë në prokurorinë e posaçme. Gjithmonë ka informacione të tilla që nuk arrin asnjëherë të verifikojnë plotësisht. Aty arresti e prerë në datë 9 tetor. Aty bëhet fjalë për kërkesën e prokurorisë, pasi bindet për provat që ka, i drejtohet me kërkesë gjykatës për të marrë konfirmimin e masës sigurimit në rastin konkret ka qenë arrest në burg. Me dijenin time dhe çfarë shoh unë nga procedura, pasi çohet kërkesa e prokurorisë gjykatës, gjyqtari shikon në dhomë këshillimi, aktet që i paraqet prokurori, provat që i paraqet prokurori dhe vendos për të dalë me një vendim përkatës, të konfirmoj atë kërkesë që ka bërë prokurori apo të jap një mas sigurimi më të butë në rast se shikon rrethana të arsyeshme. Sa kohë kanë dispozicion? Mund të ketë në dispozicion disa ditë kohë. Kam përshtypjen që për shkak të një vizite studimore të gjykatës posaçme që ka bërë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mund të jetë vonuar disa ditë, mund të ketë marrë disa ditë kohë, sepse gjyqtari që ka pasur hetimin paraprak të çështjes, mund të mos ketë qenë fizikisht në selinë e gjykatës dhe nuk mund të marrë një vendim në dhomë këshillimi kur zndodhet në territorin e Republikës së Shqipërisë. Kështu që mendoj që s'ka shumë vend për teori konspiracioni aty. Është një procedurë. Prokurori çon kërkesën, gjyqtari mund të marrë 3 ditë, mund të marrë 4 ditë, mund të marrë 24 orë, në varësi të materialit, në varësi të vlerësimit që bën gjyqtari në dhomë këshillimi. Kjo është pjesa e parë. Pjesa e dytë se si do të bëhet selektimi për të nxjerrë apo jo dosje, kam përshtypjen që këto kohët e fundit ne po shohim që dosjet të cilat kanë të bëjnë me opozitën gjithmonë dalin. Është e thjeshtë të dalin, nuk zbaton askush atë që quhet ndalimi publikimit që përcakton prokuroria e posaçme, ndërsa dosjet e mazhorancës kanë të eksponentëve të mazhorancës kanë një lloj hermetizimi, ka aty çuditërisht të jo vetëm media, por gjithkusht zbaton atë ndalimin e publikimit që ka urdhëruar prokurori dhe informacionet nga ato dosje mbeten hermetike. Ka përgjegjësi spaku këtu? Shiko, përgjegjësia, unë e kam thënë dhe herë të tjera, përgjegjësia nuk është aty që publikon, përgjegjësia është aty që ka për detyrë ta ruaj sekretin. Dhe normalisht, një prokuror ka dosjen para dhe në rast se e nxjerr gazetari, nuk është përgjegjësi e gazetarit, është përgjegjësi e prokurorit pse dosja ka rrjedhur, po themi dhe informacioni ka rrjedhur. Po ka përgjegjësi spaku që nëse rrjedhin të rrjedhin të gjitha dhe domethënë ka përgjegjësi ta përjashtojnë veten nga një lloj selektimi me regji të informacionit që del për një dosje apo për një tjetër, për të përjashtuar çdo lloj perceptimi për ndikime politike. Qoftë edhe në detaje të tilla. Që të flasim për përgjegjësi do duhet patjetër të kryhet një hetim. Të kryhet një hetim qoftë i brendshëm i prokurorisë posaçme për të përcaktuar minimalisht për të parë burimin se nga dalin këto të dhëna këto informacione. Por në rast se prokuroria e posaçme i intereson të dalë një informacion për të reklamuar punën e saj dhe ja paraqet një gazetari në mënyrë spontane, sigurisht që gazetari ka dhe detyrim, ka dhe të drejtën të kërkojë diçka më tepër prokurorit që e ka ndihmuar me këtë informacion. Këto janë mjetet dhe format se si komunikojnë gazetarët me prokurorinë e posaçme. Teorikisht duhet funksionojnë vetëm në përmjet zyrës shtypit, vetëm në përmjet njoftimit zyrtar të prokurorisë posaçme, pasi është një situatë kontroluar, ku prokurori përkatës i çështjes do duhet të nxjerrë patjetër ato informacione që nuk dëmtojnë ecurinë e mëtejshme të hetimit. Për këtë arsye mendoj që një hetim i brendshëm mund të nxjerrë dhe përgjegjësitë se ku ka dalë informacioni në rastin e parë dhe ku nuk ka dalë informacioni në rastin e dytë. Se këtu ne po ankohemi tani pse për njërën ka shumë informacion dhe për tjetërën nuk ka fare informacion. Që t'jemi në një ekuilibër të tillë në marrëdhënie me publikun, që mos kthehet në një propagandë dhe mos kthehet në një keq përdorim të mediave, patjetër prokuroria e posaçme duhet të ndjekë një standard nëpërmjet njoftim, nëpërmjet njoftimeve zyrtare aty dhe gjithkush i referohet njoftimit zyrtar siç ndodhi në rastin e çiftit Meta Kryemadh. Prokuroria e posaçme doli me një njoftim zyrtar, të cilin po ta krahasosh me vendimin e caktimit të masës sigurimit, është një sinteze e vendimit e caktimit të masës sigurimit, dhe aty është korrektësia e prokurorisë posaçme për të nxjerrë informacionet. Pastaj, të shkojmë te mënyra e prezantimit dhe paraqitjes së rezultateve, këtu
duhet të ndalojmë. Nuk është vetëm prokuroria e posaçme, është dhe policia e shtetit e cila servil në mënyrë indirekte apo direkte me filmime të saj, me logon e saj, apo me filmime të personave të tjerë që mund të jenë rrotull në momentin e kryerjes së operacionit, servil atë që quhet show i frikës për arrestime, që me drejt zoti Lita e tha, dikush të arrestoj. Nuk shikon asnjë nga qytetarët, nuk shikon letrën që çon prokurori në gjykatë, nuk shikon vendimin që nxjerr gjykata për caktimin e masës, por shikon atë policin me maska që të merr për zhelesh dhe të fut në qeli. Ky është thelbi. Kjo është forca e ligjit për qytetarin. Forca e ligjit dhe meqë ndaluam ke forca e ligjit, të paktën në mënyrën se si artikulojnë politikanët, si në Amerikë, si në Tiranë, qofshin shqiptar, qofshin të huaj, drejtësia nuk njeh forcën e ligjit. Drejtësia njeh barazim para ligjit. Prandaj edhe kur artikulojnë mos thonë që gjykata të përdor forcën e ligjit. Është e gabuar, vetëm dikur para vite 90 ka qenë drejtësia funksionon me diktaturën e proletariatit. Të gjitha këto arrestime, në formën që bëhen, unë vazhdoj të mulkëm, janë me dy aktor kryesor, por me një përgjegjës. Aktor kryesor janë prokurori, gjykat dhe policia, por me një përgjegjës, ajo është prokuroria e posaçme ose prokuroria që kanë nxjerr masën e sigurimit që do duhet të mbikëqyr të tërë rrethana se si kryhet një masë, se si ekzekutohet një masë sigurimi, qoftë e caktuar në mungesë, qoftë për një politikan, qoftë për dikë tjetër. Ne kemi parë që nga viti 2013-2014, kur arrestimi parë për show politik, për presion politik, ka qenë ish guvernatorit të Republikës së Shqipërisë, një arrestim që nuk kishte nevojë të kryhej në ato forma, në ato lloj shohur, dhe siç duket, për të mbajtur turmën nën qetësi, nën trysni, patjetër këto arrestime duhen. Është e rëndësishme në këto raste nuk është forma e arrestimit. E rëndësishme është mënyra e ekzekutimit të vendimit për caktimin e masës së sigurimit. Se dëgjoj shpesh që thuhet forma e ekzekutimit të masës së sigurimit nuk ka rëndësi. Është e rëndësishme. Ekzekutimi i masës së sigurimit është rrjedhoi e një procesi penal që ka investuar prokurorinë dhe gjykatën dhe e riinveston prokurorinë dhe gjykatën. Është një halkat e gjithë këtij zinxhiri procedural. Në fund fundit, drejtësia funksionon nëpërmjet procedurave. Qartë, Karamuço, edhe për shkak të ekspozimit të publikut, nëpërmjet këtyre ngjarjeve që sigurisht marrin vëmendjen maksimale, aq më tepër atmosferës politike të ngarkuar, faktit që 6 muaj më vonë do të shkojmë të gjithë në zgjedhje dhe me sa duket çështjet që kanë të bëjnë me drejtësinë janë ato që do të ndajnë një pal nga një tjetër. Publiku ka filluar t'i shohë me shumë detaje të gjitha veprimet që SPAK-u bën, qoftë kush del përpara, qoftë kush del më mbrapa, qoftë informacionet që serviren, informacionet e munguara. Mund ta kishte parashikuar, po themi, prokuroria e posaçme këtë gjë me publikun si pal në këtë histori dhe t'ishte më e kujdesshme? Çfarë ke vënë re? Kam përshtypjen se është ndryshe kjo. Një profesionist, përveç se një publiku të thjeshtë. Kam përshtypjen se, shikoj, çfarë bëre këtë javë një profesionist? Në lidhje me këtë profesionist, nuk e imagjinon dot se sa e vështirë është për të qenë i pahançëm dhe i ekuilibruar. Ka shikëtyrë ngjarjeve që ndodhin, sidomos të arrestimeve të niveleve të larta publike, ku konotacioni kryesor nuk është fare i ekspertizës të mirëfillt juridike, por është tërësisht politik. Madje edhe mbrojtja nuk bëhet juridike, edhe vetë avokati se çështje e mbron politikisht. Qartë. Po pra, më fal, prit. Dhe ne që përfshihemi dhe japim një opinion, anatemohemi direkt. Dhe kjo çfarë bën? E intimidon dhe ata profesionistë të pak që janë nëpër panele, që duhet të flasin të vërtetën që dinë ata, që e kanë të lexuar në ato manuale, në ato ligje dhe rregullore, që politikanët nuk i dinë. Dhe këtë e them me siguri të plotë. Dhe publiku nuk është ai që thot kush e ka radhën, po është politika që e ka zënë frika dhe thot ora je ti apo jam unë. Publiku thot ata që kanë vjedhur do shkojnë në burg. Dhe me zipret, ka pritshmëri shumë të larta, që janë ngritur nga muaj në muaj dhe nga viti në vit, se ju e mbani më se si e filloi SPAK-u, dhe tani kemi ardhur në pikën, ku nuk, se provat janë dhënë, që nuk kam me njërës paprekshëm. Dhe kjo do të thotë që edhe majtas edhe djathas, mos i shkoj mëndja as kujt, që mund t'i shpët, nëse ka vjedhur, do t'i shpëtoj drejtësisë. Po është e pamundur kjo. Shumë dakord. Dhe unë e them të pse, sepse ne do të fillojmë të futemi. Jemi datë lutem. Unë e them të sepse ne duhet të fillojmë të futemi në shinat e një normaliteti. Prokuroria speciale që ne kemi ngritur nuk është për njerëz zakonshëm. Për këta njerëz është. Dhe ne nuk do të na bëjmë çudi pse këta arrestohen. Qofshin ta të majt ose të djathtë.
është e vërtet që ne kemi sot, në analizën që bëjon, kemi dy përfaqësues të asaj opozite që mund quhet, sepse... Ajo, do me thonë, opozita pëlloja, tradicionale 30-vjeçare... është e majt nesë. Gjithsesi, opozita 30-vjeçare, ato janë dy partitë më të mëdha. Por, mund të rrezikohet një i tretë, pa tjetër, ai më shumë mund të marrë dënim me orë pune, me kusht e kështu me radhë. Por, nga ana tjetër, ne kemi edhe eksponent Partisë Socialiste, të cilët janë hetim. Të cilët ne presim që këta të marrin fillimisht masat dhe pastaj të shkojnë të gjykojnë e dënohen. Pra do të vazhdojnë një normalitet dhe kjo sigurisht që do të kalojë, të gjykojnë. Të kaloj edhe, do më thënë, do ndërpritët, mendimi im, do ndërpritët diku në shkurt, aktiviteti i arrestimeve, i ndalimeve, dhe do të vazhdoj prap në fund majt, fillim qershorit, pa tjetër. Sepse, ky debat është bërë në disa vënde europiane, shtetet dhe bashkuara Amerikës, që nga njerë drejtësia do apo s'do, me gjithës baton ligjit, dhe është pavarur dhe s'ka pun fara që bëdhë njëtë në politike, sigurisht që ndikon. Ndikon e elektorat në mënyrë të drejt për drejt. Kjo historia e 2-3 standarde dhe mua se më ka pëlqyer. 2-3 standardeve e daljes një informacioni, unë me zipres të daljen informacionet për çështjen e Korikut, për çështjen e Toyota Yaris, dhe për çështjen e ish deputetit Partisë Socialiste. Ka njoftim zyrtar? Këto janë, ka një njoftim zyrtar, ka një njoftim shumë përgjithshëm, dhe thot sekret. Thot sekret, sepse aty dalin emra, emra, gjyqtarësh, prokurorësh dhe politikanësh, të cilët thotë pse të ndali emri që tani ne, kur ne jemi ende në fazën e verifikimit të... O kanë këta ndikim për të mos ju dalë emri? Po, emra të tjerë, më falë, emra të tjerë për shumë në dosjen që kanë publikuar të Zotit Meta dhe Kryemadhi, kanë ndalë emra të tjerë, biznesmenësh, po e po, po dhe politikanësh të tjerë, që sot kanë qenë në Partinë e Lirisë, sot kanë ikur në Partinë Socialiste. Këto nuk para kanë ndalë shumë. Pra, unë shikoj që mos pëmbrojmë në një gjënë edhe kush po e bën këtë? Po e bën spaku vetë, apo po e bën struktura polet të tjera pushteti, që duan të ekspozohet këtu dhe mos ekspozohet këtu. Por, sidomos tek rasti i Korikut, Toyota Yaris, aty ka kolekt prokurorëve të spakut, që spakut duhet jetoj, ne kemi thënë këtu, mos ka artë kohëna duhet pra dosin në i prokurori huaj, se këta shqiptarat nuk e di sa integritet do kenë për të arrituar atë dosje. Në çfarë faze është ajo dosje? Po vazhdojnë të verifikohen një për një. Po aty ka dhe politikanë të smajtës brenda. Pa tjetër që ka. Edhe ata po verifikohet pozita e tyre, po kryzohen të dhënat, po shikohet në teren nëse kanë qenë këtu, janë loguar këtu e tjerë e tjerë. Të gjitha këto, ne nuk duhet marrim vesh hollësitë se ato janë sekretet i morë, po të paktën një generalitet të përgjithshëm të kësaj ngjarje, dhe kush përfshihet deri tani dhe kush dyshohet, patjetër. Prandaj, këto janë dy standardet që kanë, që ne përballemi dhe fillojmë dhe ngrejmë dyshime tona. Ngrejmë dyshime kush i nxjerr, nëse është SPAKU ose jo, nëse është BKH-ja ose jo, nëse është sekretaria e GKK-s ose jo, nëse janë avokatët që e marrin dhe e shikojnë një 3-4 orë dosjen dhe pastaj e nxjerrin diku, nëse janë pjesë strukturave tjera, sekretaria, administrata që e nxjerrin për llogari të pushtetit ose të... Administrate prokurorisë apo e gjukatës, ose të niveleve të tjera të fsheta nën pushtet, atëherë këto është për të diskutuar. Sepse kjo ka qenë rënd, veralisht ka qenë rënd. Dy standarde, thot Karamuço, për pjesën e informacionit, por edhe për ekzekutimin e masave. Po, për ekzekutimin e masave, zoti Karamuço. Do me thëmë, peshën e masave në raport me vepra penale. Jo, mos i vimë asaj, e kemi të i kaluar mënyrën e ekzekutimin. Unë kam diçka për ekzekutimin. Të pak të publiku, thot, pse Plaren Dreca i është me detyrim paraqitje, tjetri është në tuk, se është aty, se nuk e morëm. Se kam parë, duhet shikoj edhe një moment, tek ekzekutimi masave. Ekzekutimi i masave, në ligjin e posaçëm që ka për ekzekutimin e vendimeve penale, prokurori është zot. Zot i punës. Është zot, është udhëheqës i çdo gjëje. Edhe aty mund të kesh subjektivitet sa duash. Por, këta kanë harruar që prokurori nuk është vetëm ai që firmos letën dhe thot policisë shkoni dhe ekzekutoni. Jo, i rrit e koka. E mbikëqyr, e shikon si respektohen të drejtat e njerëzit themelore të shtetasve. Dhe ka merë proces verbal si është bërë mënyrë arrestimi. Dhe e raporton këtë në gjykatë kur deli pandera. Nuk dojtë këtë pëlqyrë, thua altin dumanit arrestimi i lirëmetës në atë formë? Unë kam qenë ai që kanë dalë, kanë deklaruar nga të paktët. Që regulli i përgjithshëm i procedurave standardet policisë shtetit është. Një person kur reziston, merët me forcë. Por, në ana tjetër, unë nuk dojtë ta shikoja në atë njoftim për shtyp të spakut, q
që thuhet, këto operacione ka kryer policia, nuk e ka kryer BKO-ja, s'kemi punë. Jo. Ka përgjegjësi. Prit, ka përgjegjësi patjetër. Sepse ti e ekzekuton atë vendim, dhe duhet i rishke koka, dhe duhet çikorsiu ekzekutua, dhe në çfarë forma, nuk është ndërhyrje e policisë ajo. Absolutisht. Sepse ti je ai që urdhron policinë. Dhe po këto janë bërë letra bakalli. Prokurori e di më mirë. Firmosa dhe vazhdo. Ta shpjegoj. Prokurori, çfarë përgjegjësi e ka për mënyrën si ekzekutohet masa? Prokurori është mbikëqyrësi. Mbikëqyrësi i ekzekutimit të një mase sigurimi, se në fund fundit masa sigurimi është një vendim penal. Dhe në bazë të ligjit mbi ekzekutimin e vendimeve penale, prokurori është ai që urdhëron dhe mbikëqyr ekzekutimin e një vendimi penal që në rastin konkret është një masë sigurimi në mungesë. Në rast se prokurori ka përgjim telefonik, ka përgjim dhe vëzhgim në përmjet terenit me forcën operacionale, informohet në kohë reale se ku ndodhet subjekti për cilin është caktuar masa e sigurimit. Në rast se policia dhe policia gjyqësore e mbështetur nga forca të tjera operacionale nuk ka njoftuar prokurorin mbi ecurinë e ekzekutimit të kësaj mase sigurimi, atëherë prokurori, prokurorisë posaçme, ka gjithë detyrimin të fillojë një hetim mbi policinë e shtetit për të kontroluar standardin e zbatimit të masës së sigurimit. A ka qenë vendi caktuar, vendi duhur, koha e duhur dhe mënyra proporcionale e rezistencës në raport me ushtrimin e forcës nga anë e policisë shtetit. Për të gjitha këto, prokurori mund bëjë një hetim, sepse në koncept dhe neni 246 i kodit procedurës penale, ajo seanca e verifikimit të kushteve të masës sigurimit që bëhet pas 3 ditësh nga ekzekutimi i masës sigurimit, është tjetërsuar në publik. Ajo nuk është kryesisht për ballafaqimin e provave. Ajo është për dy element kryesor, të shikoj është personi dur që është arrestuar apo jo, jo gabim. Dhe po pra se ndodh që mund të arrestosh dikë gabim dhe të shikoj gjyqtari, jo prokurori, si është ekzekutuar masa e sigurimit me efekt pavleshmërie për caktimin e një mase sigurimi tjetër, me efekt pavleshmërie për njoftimet e të drejtave që ka i arrestuari dhe për shkakun për të cilin është arrestuar nëpërmjet një rezumeje të një dispozitivi të shkurtër të gjykatës që e ka caktuar. Të gjitha këto janë standarde të përcaktuara nga Kodi i Procedurës Penale Shqiptare, por dhe nga praktika gjyqësore gjykatës evropiane të drejtave të njerëzit. Pavarësisht kush është ai, ish president apo vrasës serial, janë disa standarde të cilat prokuroria duhet t'i ndjeki hapasapi. Në rast se policia e shtetit ka zgjedhur vendin e gabuar, kohën e gabuar, forcat e gabuar për të ekzekutuar masën e sigurimit, po pra forcat e gabuare që kanë kryer ekzekutimin e masës sigurimit, atëherë prokuroria ka gjithë të drejtën të nisë një hetim dhe të thotë urdhrin e ekzekutimit ja dorëzova filan oficeri. A ka patur kontakt me prokurorin për ekzekutimin e kësaj mase sigurimi? Sepse nga praktika jon dhe nga praktika gjyqësore, oficeri policisë gjyqësore, pasi merr urdhrin e ekzekutimit dhe i njofton prokurorin, po prokurori thot, personi ndodhet në filan vend në bazë të kçyrjeve të përgjimeve telefonike, të godasim apo jo, ta kapim apo jo, dhe mund të autorizojë dhe prokurori momentin e goditjes. Kështu kemi vepruar për trafikant si të rëndë dom të trafikant të mdhenj. Dhe gjithmonë këto lloj operacionesh nga praktika e parë e policisë së shtetit, shpeshherë kanë dështuar dhe kanë patur dhe pasoja për efektivët. Nuk është vetëm në standardin e arrestimit, por është në formën se si policia jon tregon mungesë profesionalizmi për të realizuar arrestimin e ish presidentit të Republikës. E kuptoni çfarë imazhi krijohet? A, në rast se kanë dashur të përcjellin imazhin që gjithkush mund të arrestohet dhe të rriqet zvarr, ja kanë arritur. Por në rast se duan të përcjellin imazhin që drejtësia funksionon nëpërmjet procedurave, ky është imazhi më i gabuar. Ky është edhe dështim. Doret dalë sa diçka Jonida, meqense më ngacmoi edhe fjala e prokurorit. Ka disa raste që ka pasur një bashkëpunim mes SPAK-ut dhe policisë për ekzekutimin e disa masave, kryesisht zyrtarëve të lartë, ministra ish ministra. Në momentin që është rrjedhur informacioni, është direkt përgjegjësia e kaluar policisë. Ndërkohë që ne kemi parë operacionin që ka kryer vetë SPAK-u, që e kanë kryer vetë, pra le të themi, e ka kryer BKH-ja, pra agjentët e Byrës Kombëtare të Hetimit, dhe sërish informacioni ka dalë. Unë mendoj që duhet të ketë një ndarje ose një, le të themi, mos të përdoret policia kur aty duhet diçka, le të themi, ose kur duhet të ekzekutohet një kur nuk shkon diçka mirë, ja hedhin përgjegjësinë policisë. Ka pasur raste dhe disa çështje shumë të mëdha që ne kemi raportuar dhe nga policia nuk ka dalë asnjë informacion. Është treguar totalisht çështja hermetike, ndërkohë nga SPAK-u ka dalë. Dhe ka pasur edhe anasjeta,
pa tjetër, por shoh një tendencë edhe të disa ngjarjeve të mëdha që spaku më njëherë kalon përgjegjësinë policisë, ndërkohë që në disa raste që e gjithë operacioni apo urdhrat janë ekzekutimet e urdhrave janë kryer nga agjenti i Birosë Kombëtare të Hetimit, nuk ka pasur asnjë reagim nga prokuroria. Nuk ka forcë ekzekutive Biroja Kombëtare e Hetimit për të realizuar, nuk ka forcën që ka policia shtetit. Por nuk ka forcën që ka policia shtetit, nuk ka forcë operacionale, forcë operacionale ekzekutive ose nuk ka uniform, po se kanë ngritur akoma. Nuk ka uniform. Në këtë lloj më fal që do të jesh në këtë lloj. Në këtë lloj operacionesh është e pranishme uniforma, pranishme makina me logo dhe të gjitha këto realizohen. Po ju me që po vazhdoni këtë histori më kujtuar diçka tjetër në raport me për trafikun. Po, ju duhet një policë trafiku, jo vetëm pallaska trafikut, sepse të flasim në formën më reale të mundshme. Në rast se ty në mes të natës, të del një civil para, a do i ndalosh ti me makinë po ti jesh me familja? Absolutisht. Absolutisht jo. Atëherë, të vazhdojmë me një formë tjetër, me atë që zoti Karamuço tha me të drejtë. Ka disa dosje për standardin e nxjerrjes sekreti dhe disa të tjera janë hermetike. Çfarë nën kuptojmë? Diçka nuk funksionon brenda prokurorisë dhe gjykatës posaçme. Ti mendon që lexoj si mos funksionim, jo si strategji ndryshe për një dosje për shkak të një karakteristike që ka në krahasim me një tjetër. Pse duhet të ke strategji ndryshe dhe diçka nuk funksionon për së mbari? Sepse provën e dhanë për dosjen e Toyota Yaris, siç tha me drejtë zoti Karamuço, nuk ka dal asnjë presje. Asnjë informacion. Kjo do të thotë, në rast se dua unë të mos dal as informacion, ja nuk dal ka. Kurse për të tjerat që në rast se unë dua ti shes, ja që dal kanë dhe transkriptet, dal kanë dhe biseda. Ky është një standard i dyshim dhe shumë problematik. Dhe pse? Në rast se dosja mbetet sekret aty brenda, unë mendoj me aqë sa lexojmë dhe aqë sa kuptojmë, që prokuroria dhe gjykata kërkon të mbaj informacionin, monopol për vete informacionin asaj dosjeje, që të bëjë çdo doj dhe mos ketë përgjegjësinë e kontrollit të llogarisë nga publiku. Se në rast se do të jenë të gjitha të dhënat edhe të Toyota Yarisit, presioni i publikut pozitiv do jetë normal dhe po, do thotë... Po procedura çfarë thotë? Procedura thot, çdo veprim hetimor është sekret. Po procedurën tash e kemi hedhur në kosh, derisa që dosja Meta Kryemadhi ka ndalë të gjitha, derisa që çyrbja ka ndalë ajo që duhet, derisa në dosje të tjera ka ndalë edhe transkripte dhe zanor edhe me të shkruar, do thot që procedurën tash ta lëmë një anë të shojmë, a mos po luhet me presionin që mund të bëj publiku se duhet kuptosh një gjë nga analogjike. Në rast se dosja del në trek, po themi në Mexhilis. Prokuroria po sa më ka më drejt apo ka edhe të mira. E ka pak më të vështirë të fshehet dhe të bëj shantazh. Si të kuptoj. E kanë dhe antimafia italiane dhe antimafia franceze. Është botën kjo. Kanë këtë problematikë. Kjo problematikë është ndër botën. Nuk është vetëm një gjë shqiptare. Por ne të bëjmë një krahasim shqiptar. Me të drejtë tha zoti Karamuço, këtu ka dalë asgjë, këtu kanë dalë të gjitha. Atëre është diçka që nuk shkon në rastin e qynos. Pasojash mund të ketë dalje këtë informacioni dhe çfarë të mirash si presion për drejtësinë mund të ketë ky dalja e këtij informacioni të klasifikuar. Kurse thelbi i dosjes dhe ajo që ka dalë është shumë rënd. Do vim te detajet. Ti bëj një pyetje të fundit, ti bëj një pyetje të fundit Beci në pozicionin e prokurorit, paktën për këtë pjesë. I pam diferencimet si në informacion, si në mënyrën se si janë shpërndar, po flas për rastin Çyrbja edhe për rastin Meta, me që ishin njëri pas tjetrit dhe ishin përfaqësues, po themi, apo dy krah të kundërt politik. Në rastin e Çyrbes, domethënë si e ke parë me sytë e prokurorit? Lajmëron dorëheqjen. E kam fjalën për formën, pastaj çështjen e rimarit. Po fazat në të cilat kaloi Jurgis Çyrbja dhe dorëheqjen, sa janë për arsye shëndetësore, më pas u arrestua, më pas e të tjerë. Do të thonë, gjithë kjo dhe gjithë informacionet që dalin e qarkullojnë, Bleona e tha pak përpara ka informacione që në lloj forme ai është ishte përgatitur vetëm për këtë. Ishte përgatitur, është ndihmuar, është paralajmëruar. Nuk po flasim pastaj për detajin e videos që doli mbrapa arrestimit të Metës e tjerë e tjerë. Ajo është një strategji të cilën prokuroria e posaçme e trajtoi shumë bukur dhe arriti të ketë sukses në strategjinë e peshkimit të personit në fjalë. E peshkoi si? E peshkoi. Më njanoi çfarë rreziku? Ta shpjegoj, ta shpjegoj. Jo të ta shpjegoj. Okej, ma shpjegoj. Është shumë interesante nga pikpamja procedurale. Prokuroria e posaçme e thirri këtë person dhe e pyeti vetëm për veprimtarinë e tij si ish
punojnë si hipotekës, apo ishë drejtori i hipotekës. I kadastrës, bie më shkurt populli e një hipoteka. Dhe personi mendoj dhe dyshoj që kemi të bëj vetëm me rastin e një shpërdorimi detyre. Konsulta me ligjin, konsulta dhe me avokatin e ti, mund të keçuar në logjikën. Unë, kure kam kryer këtë veprimtarisë si shpërdorim detyre, nuk kam qenë deputet. Tashti, jap dorëheqjen si deputet dhe në rast se jam një qytetar i lirë, nuk gjykohem nga spaku, gjykohem nga prokuroria e Durrësit. Por, gaboj në atë që them prokuroria e posaçme e peshkoj. Ky mendoj që do realizoj një proces të tillë të një mos kompetence ligjore duke kaluar prokurorinë e Durrësit dhe do mbyll hesabet. Në momentin e caktuar, prokuroria e posaçme i tha, un kam harruar të të pyes edhe për skajën kroçatin dhe pikërisht i ngriti për hetim akuzat të cilat janë kompetencë prokurorisë së Shqipërisë. Ne themi do jonte. Ja i sekondoj pak, vetëm me pak tu, se dua të mbledhem pak tu me Bleonën. Me rastin e Qyrbes, mbas edhe Bleona do të ketë të njëjtën pyetje. Ka rënë skenari i ndonjë mundësie lehtësimi për faktin që ai nuk është më deputet i Partisë Socialiste, që të mos gjykohet, qoftë edhe mos gjykohet nga gjykata speciale, po të kaloj në nivelin lokal të Durrësit. Shiko, ai kaloi për korrupsionin në zgjedhje, kështu që është vepër e prokurorisë posaçme. Mund të jetë pjesë e ndihmës ndaj krimit të organizuar dhe mbetet po në grupin e strukturës. Ka rënë skenari i lehtësimit të tij se ka rënë në nivel lokal. Ose pjesa politike ka luajtur me blofin pa patur asnjë dealing me prokurorinë posaçme, ose prokuroria posaçme ka lënë në balt një marrëveshje që mund të ketë patur. Gjithsesi, rezultati është pozitiv. Nuk e di, rezultati është pozitiv. Po, Bleona. Jonida, do të shëndroj pak të rastit Qyrbja, sepse si gjitha dhe... Qfar skem, qfar nuk dim ne për atë rast? U përdoj një skem. Fillimisht, zoti Qyrbja, që momente që për para se të thirej në spak, ishte vënë në dieni që do thirej në spak. Edhe për çështjet që e inklikoni, le temi, pra që ishte kadastra, pra si që tamë në kohën kur edhe e drejtonte. Tani, ajo që nuk pritej, ishte dosja që erdhi nga francezët, pra ishte zbardhja e skaj e nkoqat. Por, nuk mendoj që është lëshuar, zoti Qyrbja, sepse nëse zoti Qyrbja do flasi, nuk ka bërë të gjithë veprimtarin vetëm. Është informuar nga njerëz të drejtësisë të zyrtarë të lartë të policisë së shtetit në lidhje me të gjitha informacionet, sepse nuk po flasim për një njerëz normal, po flasim për zotin Hajri. Është një eksponent i fuqishëm i botës së krimit, pra ai nuk po ruante një njerëz normal. Akuza për Qyrbën janë realisht shumë të rënda. Është një histori tjetër pasaj. Të mendosh që një deputet i kuvendit të Shqipërisë fle me pjesëtarët më kryesorë të krimit të organizuar. Jo, kam përshtypjen pyetja Bleonës shkon më tej. A është mbyllur dosja apo prokuroria duhet të shkojë deri në fund. Ka një diell që ka informuar për të për zoti Qyrbja për ta ndjekur deri në fund fillin. Zoti Qyrbja nga informacionet që kam ka parlamentuar se do të flas nëse nuk mbrohet. Dhe nëse zoti Qyrbja, nëse do të kemi një në rast se nuk e ndihmojnë thua, nëse jo se mbrohet, se të mbrohet. Në rast se është nuk mbrohet kritikisht, mos e themi më kështu. Të bëti penduar po thonë. Po, nëse do të ketë një rast, zoti Qyrbja do të bëhet në presë që të bëjmë çik tash, të bëjmë të edhe ta relaksojmë çik situatën. Në rast se i bëhet i penduar, do thotë kush e futi në listën i tretë në këtë do të ndajë. Këtë dim. Jo, një sekondë. Këtë dim, këtë dim. Nëse e dim kush i bën listën, edhe nga e merr informacionin. Nëse dilli tyre bie. Nëse marrveshja, nëse informacionin që shpërndan kriminalëve, zonjusha ka një të drejtë. Prokuroria posaçme nuk duhet të të marrë vetëm ty që mësove diçka nga unë, por duhet të marrë dhe mua. Spaku nuk ka identifikuar drejtuesit. E ka bërë apo jo, apo do ta bëj në vazhdim apo jo. Një detaj shumë i vogël, tek njoftimi zyrtar që kemi thuhet, spaku nuk i ka identifikuar personat që ndihmonin zotin Qyrbje, nuk i ka identifikuar akoma, por nuk i ka identifikuar dot. Thjesht nuk i ka identifikuar, ka qepet. Pra, nëse zoti Qyrbja do të flasë, nëse elshojnë, le të themi, të paktën nga gjitha anët marrëveshjet, në dijenin time ka një marrëveshje që rasti Qyrbet mund të kalojë në gjykatën e Durrësit. Proceduralisht ka shanse thotë. Por nëse nuk do të kalojë, atëherë do të kemi një tronditje të thellë jo vetëm të politikës, por edhe të zyrtarëve të lartë dhe njerëzve të drejtësisë, sepse zoti Qyrbja nuk u njoh me këtë personin e inkriminuar rastësisht duke pirë kafe. Pra, ai vajti i tretin në listë, një person i cili, pra, më fal, është firmosur nga kreu i shtetit ton, nga zoti Rama. Pra nuk mund të bëjmë tani naivi dhe të mendojmë që nuk kanë lidhje. Në zoti Qyrbja ka pasur lidhje jo vetëm me drejtat e kreu i shtetit, po nuk është ai, po ai është realisht ai. Tani nuk mendoj që zoti Begaj ka ndonjë dieni për këtë, të lutem. Zoti Begaj shkoi të thotë ndonjë tjetër gjë të leximit, një sekond, për masin e zyrës, nëse ka të vogël ose jo, qëndron deri këtu e kemi zoti Begaj. Sa i takon zoti Rama, nuk mendoj që ishte jashtë gjithë kësaj loje që po luhet. Është gjithë çfarë mendojmë ne. Ne duam të dim prokuroria, çfarë
përgjegjësi profesionale ka për ta hetuar këtë çështje deri në fund. Unë duhet të qëndroj te SPAK-u me këtë akuzë që kanë. Nuk e di. Zoti Qyrbja është një person i cili ka pasur disa poste të rëndësishme. Është eksponent i Partisë Socialiste. Është person i cili ka shkuar në listë i tretë sepse kështu kanë dashur le të themi këto njerëzit e botës së krimit. Pra ne nuk po flasim për një person të zakonshëm. Qartë, qartë. E para, e dyta. Në çfarë do doje të dije ti sot më nga prokuroria deri ku shkon te etimi? Persona të cilët e kanë informuar Zotin Qyrbja për lëvizjet dhe për të gjitha operacionet. Okej, po kjo nuk i jep të, domethënë, tani është antar i komisionit të sigurisë, okej. Po nuk është, më fal, nuk është aq thjesht të marr informacion për personat e policisë. Ai më sa kemi parë për dosjen e tij. Ka certifikatë sigurie, të shpjegoj. Shpjegoj diçka. Kuptova pak a shumë Selbi ku duhet të shkoj. Më lesh të shpjegoj pak po pra, do më lesh të shpjegoj diçka me çka çfarë kam lexuar për rastin zyrtar, për njoftimin zyrtar të rastit në fjalë. Nuk bëhet fjalë për ato akte dhe për ato informacione që për shkak të qenit antar i Komisionit Sigurisë merr informacion. Komisioni i Sigurisë në Parlamentin e Shqipërisë nuk njoftohet nga policia e shtetit për operacione dhe për veprimtari për personat në kërkim të krimit organizuar. Aty, me çfarë kuptoj unë, bëhet fjalë për marrëdhënie mes drejtuesve të policisë dhe një deputeti, të cilët në në konfidencë apo në formë tjetër, nuk ka rëndësi, ja ta shpjegoj atë. Në konfidencë apo në formë tjetër, kanë mësuar dhe i kanë përcjellë në këtë arsye, prokurori i posaçme është në momentin e duhur për të kuptuar që Zoti Qyrbja nga 7 oficerë të ndryshëm e ka marrë këtë informacion, dhe çfarë do bëhet me këta 7 oficerë të ndryshëm apo nga një oficer policie të ndryshëm. Përsa i përket tronditjeve që thot gazetarja, ne jemi mësuar dhe tavolina e shtetit tonë është bërë me guzhinjeta. Ai shumë tronditje, sa po të kishe pa guzhinjeta, do ishte thyrë në mes. Po këtu tronditje kemi përdit dhe nuk po na bën më përshtypje tronditjet. Ideja është këtu, përse SPAK-u, pra, nuk po veproni lirë SPAK-u, përsa ko që thotë ne nuk kemi identifikuar drejtues apo njerëzit e drejtësisë apo efektivet e policisë. Tani nuk mendoj që Zoti Qyrbja është informuar për këto sekrete nga oficerë të thjeshtë të policisë. Patjetër që ka të përfshirë zyrtarë të lartë, patjetër por edhe njerëz të drejtësisë. Vini, nga gjithë çfarë po diskutohet të paktën në këtë nivel, për dosjen e Jirgis Qyrbjes, por mbas edhe për dosjen e Metës, me që ne kemi pak më shumë informacion, sepse ajo ka rjedhur. Profesionalisht, prokuroria, qoftë speciale apo një prokurori në një format të zakonshëm, mund t'i mbylli hetimet me kaq, vetëm me kaq përgjegjësi, kur gjithçka që është formësuar si akt kriminal apo i palishëm në rastet e të dyve, mbi cilat janë ngritur akuza, mund të përfshijë më mbrapa edhe një zinxhir tjetër përgjegjësisht me emra të tjerë. Në rastin e A janë këto dosje që mund të shkojnë më tej? Në rastin e ish deputetit është komunikuar akuza, personi është marrë i pandehur. Kurse në rastin e zotit Meta, zoti Meta është ende në hetim, nuk është komunikuar akuza. Pra ka dy cilësi të ndryshme këtu procedurale. Tani, problemi me, unë jam i prirur më shumë të flasë për dosje që janë bërë publike, se sa për të që janë bërë publike. Se to që janë bërë publike, dhije, ka një javë, për më falë, ka një javë, janë e zauruar, qështja Meta Kryemalli është e zauruar. Cila nuk është bërë publike? Jo, jo. Çfarë ka sot dosje? Ti po flet për Toyota Yaris. Po pra, kjo dosje, kjo dosje që po flasim, e Durrësit dhe ajo e Korikut, e Toyota Yaris. Se këto janë çështjet që interesojnë publikut, që mbahet në errësirë publiku, se këto që janë dritë dielli këto i dim. Qartë. Ato po hetohen, do të qartësohet pozita gjithë secilit atyre, dhe nuk janë vetëm ata që kanë dalë, po janë edhe të tjerë. Gazetarët i nxjerrin të gjitha këto, çka ka dosja Meta Kryemalli, se janë edhe të tjerë aty, që janë edhe të majt, sot janë të majt ata, i janë me Partinë Socialiste, i nxjerrin të gjithë. Pra të shpërfaqet të gjitha ngjyrat e Ylberit, jo vetëm disa. Kjo është ky interesi publik dhe unë për këtë jam profesionist dhe jam i pahançëm që t'i ta themi të gjithë tablon, kush ka përgjegjësi dhe kush nuk ka. E dyta, tek dosja e ish deputetit ka diçka. E para, sekreti hetimor ka të bëjë me atë që u përmend dhe këtu, me marrjen e një informacioni që është sekret, me anë të cilit ti mbron eksponent të bandave që mos i ka policia në operacionet të caktuara. Minimalisht 7 të tilla thotë Bleona. Atëre, këtë sekret Këtë sekret, këtë sekret operacional dhe sekret shtetëror, se sekret shtetëror, e që i klasifikuar, e kanë titullar shumë të lartë policisë shtetit. Minimalisht është drejtori qarkut Durrës,
dhe drejtori i përgjithshëm, drejtori i forcës operacionale, këta janë. Dhe sigurisht që ka një prokuror. Megjithëse edhe dorës. Më fal, dhe ka një prokuror i cili mbikëqyr të gjithë këtë, që s'mendoj që është nga prokurori kjo histori. Sepse më shumë politika ka qenë afiluar të 34 vite me policinë sesa me organet e drejtësisë. Me ato i merë këto, çështjet operative, të shpëtojmë këto, të heqim atë. Prandaj i kanë kaq qeftë drejtorët e qarqeve. Edhe spaku këto ka pas probleme, ka deklaruar deri më sot, ti e mërojmë këta që duam ne atje atje, sepse me këta mbyllim punë. S'është nevoja të shkosh te drejtori i përgjithshëm. Me drejtori qarku mbyll punë. Dhe duhet të parë, vetëm zoti Gjyshba ka përgjegjësinë këtë histori? Po. Po ai që nxori sekretin ku është? Pse s'del ai? Po. Se ky është problemi, do qartësuar pozita gjithë secili. Ne këto ja kërkojmë spakut. Prit, a ka politikanë të tjerë që janë të përfshirë? Se s'është vetëm këtë çyrë. Se në një zonë aq të vështirë, ti nuk mbjeton dot vetëm. E ke të pamundur. A janë këto hetime që mund mbarojnë aty apo proceduralisht ato mund të vazhdojnë dhe ne mund mos ta dimë? Ato hetime sapo shkuan në nivele tjera. Ato hetime sapo kanë nisur. Ato sapo kanë nisur. Të flas si profesionist, ato sapo kanë nisur, sepse ato akuza që janë nuk janë vetëm për zotin Çyrbje. Jo. Nuk mund të jenë dot. Si bën dot ato? Çyrbja mund të jetë fundi. Nuk i konsum. Shiko, nëse i ka bër, si prezumohet i pafajshëm. Patjetër. Nuk i konsumon dot vetëm. I konsumon me 25-ën në bashkëpunim. Ku janë tjerët që kanë bashkëpunuar? Ku janë? Se duhet të ketë disa të tjerë që fshihen tani dhe kanë frikë, do mdali emri, s'do mdali emri. Proceduralisht është fillimi i hetimit, nuk është fundi. Është fillimi, është fillimi i hetimit. Dhe e dyta, keq kuptohet të publiku, sa bëhet arrestimi një personi po kamaruar. Jo, logjikisht në një procedurë penale normale, masa e sigurimit nxirret pasi ti ke krijuar bindjen dhe dyshimet e arsyeshme nëpërmjet indicieve dhe provave që ke marr, pastaj kryen arrestimin që mos prish provat ky personi dhe mos kryej vepër tjetër penale, por ndërkohë hetimi vazhdon mbas edhe më intensitet se ç'kishte qenë më parë. Dhe e dyta, çështja e Pentitos. Tani, kjo historia nuk e beson që mund të ndodh? Nuk e besoj që mund të ndodh, është e panevojshme. Kjo historia me politikanët tanë që bëhen Pentito është totalisht e pamundur. E kemi parë gjatë gjithë tyre viteve. Nuk ka ndodhur akoma, po thua. Nuk kemi ardhur në ditën kur institucionet janë më të fuqishme se sa ata që i mbështesin mos flasin. Ku ne të kemi garanci të plota që çfarë do flas ky do të jetë e vërtetë, ëh, se ka dhe kjo, do të jetë shtërues ai për ta marrë këtë status. Dhe nga ana tjetër çfarë rrezikon ky njeri, edhe nga kush? Se këto janë tre elementët që ky sflet. Jo vetëm ky, po njerëzit kanë vajtur me dëshirë në burg dhe kanë mbyllur gojën që ditën e parë dhe s'kan folur për gjëra që mbase edhe nuk i kanë bërë. Duhet të thënë dhe kjo, ose kanë pasur një përgjegjësi dytësore, se kanë pasur kryesore. Dhe tani flasin në një gjë në për seanca gjysore, jo po s'jam mund, po është dikush, dhe asnjëherë nuk kanë guximin të thonë. Presione kështu si ky që thotë Bleona mund të kenë bërë, do flas, mos më lëshon jo, në fund, as kush. Dhe vetëm kaq ka vajtur. Ti ke narrativ. Dhe vetëm kaq ka vajtur. Ka palajmëruar disa herë. Dhe vetëm kaq ka vajtur. Madje ne i kemi dhe narrativ dhe nuk shkojnë shumë larg. Rin në një territor të kontrolluar, jo të pakontrolluar. Se të pakontrolluar rrezikojnë shumë. Dhe është krijuar tashmë mentaliteti edhe institucional dhe publik që me këta e kemi të pamundur, nuk i thyejmë dot. Por vetëm kaq që nga kjo, po edhe Italia kështu e kishte në 70-të, 80-të, që thoshte se këta nuk flasin. Jo vetëm për këta mafjes, familjeve mafioze, por edhe për politikanët. Pastaj kur filluan të flisnin, pse? Sepse u forcua, sepse ata e kuptuan që shteti e kishte seriozisht. Nuk e kishte për disa të njerëzve dhe disa të nënës. Kjo do të bërë dhe në Shqipëri, dhe është reforme madhe kjo, të rritësh besimin jo të publikut. Ky është hapi i radhës për të ngritë standarde. Po pra, të pandehurit. Ky do të jetë besimi më i madh që duhet të punuar shumë. Okej, shohim pak në pjesën e vazhdim, se tani mirë do ishte për ta strukturuar bisedën, të shkonim në një ndërprerje publicitare. Sa kohë ka SPAK-u për të punuar, le të themi, apo për ta çuar deri në fund këtë fazë të aksionit, duke marrë parasysh ato që tha zoti Karamuço, që mirë do të ishte të paktën për mos ndikuar në proces në një kohë të afër deri në shkurt të zgjasë në gjithë operacione. Ne dim pak a shumë, mbase Bleona do të na ndihmoj, çfarë dosjesh mund të jenë atë fazë që mund të shkojnë në ekzekutim masash sigurie në këto pak muaj që kanë mbetur. Kemi përpara nëntorin, dhjetorin, nëse do të marrim edhe shkurtin si afatin e fundit kur SPAK-u mund veproj përpara zgjedhjeve të majit. Përfshi këtu më mbrapa, mirë është të analizojmë pak edhe sa mandati kanë mbetur Altin Dumanit për të kuptuar deri ku mund shkoj kjo histori dhe për të çuar parashikimin pak më gjatë se sa 6 muajt që kemi deri në majtë 2025-ës. Reklama.